po ndjek aforizmën që kur njeriu hesht nuk ka gjë për të thënë. Ose ka diçka për të fshehur. Në dy raste njeriu hesht. Kur nuk ka çfarë thotë ose kur fshet diçka. Tani mbi syrë të dyave, të ndërkombëtarët, janë anonte e dyta. Mendoj që kanë diçka për të fshehur. E para, unë mendoj që ata nuk fshehin dot kënaqësinë që ligji po vepron në Shqipëri. Dhe pse të ndërhyjn, pse duke ndërhyrë do mbaj një palë, duke mbaj një palë, ligje është mbi palët. Atëherë pse duhet ata, pa nuk ka vend për arbitër, nuk janë dakord me gjithë ministrin. Nuk janë arbitër në këtë moment, sepse s'duan të jenë arbitër. Sepse është një lojë që s'ka arbitër, sepse është drejtësia ajo që bën arbitrin dhe golin dhe të gjitha. Pra, kjo është e forma drejtësi. E parë. E dyta, çfarë fshehin? Mendoj që fshehin edhe një shqetësim. Shqetësimi është që nuk do të donin të ishin më tepër kritik ndaj opozitës. Pra arsyes sepse majoranca në disa segmente, në disa nivele, nuk po e fshet dot kënaqësin që është pa opozit. Dhe bën disa faulle që edhe mund mos i bënte po të ishte eventualisht arbitre, ose në qoftë se opozita ishte realisht në fush. Në këtë pikë pamje, gjithkush që ka një bon sens e kupton që një balanca, qoftë një aeroplan ka dy krah, çdo gjë ka dy krah, ka faktor ekuilibri, pa faktor ekuilibri, dhe vetë majoranca mund të përkeqësohet pa kthim. Pra mund të bëhet arrogante, mund të fillojnë pasaj konflikte brenda vetë, se do krijohet bipolariteti që është një ligj universal i botës. Në këtë pikpamje mendoj që fshehin edhe këtë shqetësim, fshehin don, ore sa zot janë këta të majorancës ta menaxhojnë këtë situatë. Unë mendoj për shembull që deklarata e Dumanit apo këto për sa i përket që fakteve të komisionit parlamentar se nuk dublojnë detyrimisht hetimet në Po përkundazi dhe i ndihmojnë. Dhe i ndihmojnë, dhe unë kam informacion që është deklarate porositur për t'u bërë. Këtë tregon që, një sekond tani, okej, okay, dhe keni bosh fushën, por nuk mund të shkoni të luni basketbol, ku luash futbol.